Të nderuar qytetar, të nderuar koleg, zotri ministra, ka një kontradikt të madhe në qëndrimin tuaj në përgjithësi. Kur vjen puna për të ushtruar pushtet, ju dhe qeveria juaj nuk ndaleni para asgjaje. Keni nën kontroll çdo zyrë të këtij shteti. Keni nën kontroll çdo njeri që punon në zyrat e shtetit. Edhe të vetmin institucion që nuk e kishin në sjetull, Federatën e Futbollit, deshet ta merrni. Ndërsa kur vjen puna për të mbrojtur interesat e shtresave në nevojë, ato që prekën më shumë nga rritja e çmimeve, ato që janë në një situatë që i dërgon direkt në varfëri, që janë pothuajse gjysma e popullsisë fatkeqësisht, ju tërhiqeni dhe thoni që qeveria nuk ka ç'të bëjë sepse faji është i tregut, faji është i luftës. Sigurisht, unë dhe kolegët e mi e njohim rregullin e artë ekonomisë së tregut dhe distancën që duhet mbaj qeveria nga tregu. Por ju keni shumë dorë, keni në dorë të bëni të paktën atë sa kanë bërë Kosova dhe Maqedonia, me ndihmën për familjet në këto kohë të vështira. Edhe këtu jemi të fundit në rajon. Si qishi të fundit në rajon edhe gjatë pandemisë në mbështetje ndaj familjeve dhe biznesit. Këto kohë, po, keni bërë një diçka, keni shëtitur dhe keni bërë vizita dhe inspektive në për dyqane dhe supermarkete. Këto janë vetëm shfaqe dhe propagandë. Ju nuk e keni fare idenë se çfarë ndodh me njerëzit e zakonshëm. Sa mund vuajnë e sa u duhet të mbyllin muajin. Ju nuk e keni fare idenë se çfarë situatë kalojnë familjet shqiptare kur buka ka kaluar nga 800 lek në 1200 lek. Dhe duke u bazuar tek çmimi i bukës, po kaloj tek ajo që ndikon më tepër tek çmimi i bukës. Dhe po i referoj ministres që tha nuk ka ndikim çmimi i energjisë. Çmimi i energjisë ka padyshim ndikim te fabrikat e bukës që nuk janë tek ato bizneset që ju po suportoni dhe çmimi i bukës pastaj ka ndikim tek të gjithë ose tek shumica e produkteve ushqimore të shportes. Ministria tha diçka. Tha ne, tha, s'kemi që bëjmë situatës. Në shtator, tha, e kemi diskutuar, kemi thënë për krizën. Nuk ka pas nevoj, nuk ka qenë krizë, mund t'kinë qenë në botë, kriza jonë ka qenë keq menaxhim. Vetëm në 8 muajt e parë, keni bler, keni eksportuar 180.000 megavator me 30-35 euro megavatori. Keni keq përdorur kaskadën e Fierzës. Sot, Fierza është 6 metra nga pika 0, nga pika e vdekjes, aty ku nuk prodhohet më energji. Vetëm importoni, ato 200 milion që ky parlament i nderuar ju akordoi, mbaruan. Mbaruan vetëm me 6 muaj. Tashmë kryeministri thot do akordoi edhe 640 milion të tjera. Pse? Vetëm për efekt të keq menaxhimit që i keni bërë kaskadës. Kjo është e vërteta. Plus për të mbështetur partnerët tuaj në biznes, importuesit i mëdhej të energjisë elektrike. I keni dhënë 200 milion euro. Prandaj, ky çmim shkon tek xhepat e çdo qytetarit nëpërmjet rritjes së çmimit të bukës, të miellit e të gjithë produkteve të shportesh. Kjo është politika që keni bërë në energjetik. Mblidhni komitetin e energjisë. Çfarë bëni? Talleni me këtë vend. Kuota është 258 metra. Del ministri a thot, kemi bërë menaxhimin më të mirë të kaskadës. Del drejtori kesh i thot, niveli i kaskadës është 271 metra. Për 10 minuta, mbledhje e rriten me 13 metra. Zonja ministre, kam një kërkesë për ju. Ju lutem, mblidheni sa më rrallë këtë komitet, sepse po përmytni Prizrenin. Është problem i madh. Me këtë nivel rritjet përmytni Prizrenin. Ju lutem, është problem emergjence. Mos e mblidhni kaq shpejt komitetin, por mundoni të ulni çmimet dhe të ndihmoni shtresat nevojë. Për sa i përket naftës, janë 32 tarifa dhe taksa që impaktojnë çmimin e naftës. Jo një, siç mendon apo kujton kryeministri jon, që thet, jo 5000, po 45000 të dalin shesh, unë nuk e uli taksën. Nuk është një taksë, janë 6 taksa që impaktojnë çmimin dhe është më tepër ajo që i paguhet për xhepin e shtetit që shkon xhepin e shtetit se sa ajo që fitojnë e gjithë linjas që nga importuesit e mëlej deri tek ato që shesin në me pakicë.
Falinderit, zotë Bushati. Në bazë nënë 27 rregullores, ka kërkuar fjallën ministra Balluku. Një minut, ju lutëm, nuk e ka kërkuar fjallën për replikë.